cilë ti falemderoj shumë, babën e gruse kom desh shumë, rameti pa shpirti, nonën e gruse kom desh shumë, vllahun e gruse, rameti pa shpirti, edhe ato e kom desh shumë, edhe i ka ndru jetë, motrën e gruse, edhe ajo ka ndru jetë. Interesant, baba, nona, vllau, motra, krejt... Fatkeci pas fatkecije. Krejt pi kancelit kanë vdek. E tash kanë betë vetëm besimi, daja i fëmive, do më thonë, miki jam, edhe Belgia, tezja i fëmive, balduska jam e cilë ti shmoj edhe respektoj shumë, edhe jëmi lumëtun pëse raportet prej ditës parë, kur një kom njëftu deri me sot, jënë të njejta. Do më thonë, ata kanë dru jetë, po kanë betë besimi edhe Belgia, edhe raportet janë, si me konë, matra e tynë dhe gjallë njëti kemi, nuk ka kur farë ndryshimi. Me gjitha të duhet këtë qene vështirë për të dyja palet, në munges të saj, ta keni këtë raport dhe ta ruani këtë dashuri për njeri tjetë. Vazhdo ti deri sa të kom ymerë.